A 2 CNN zbardh vendimin e gjukatës së Tiranës që liroi nga qelia Ervis Martinajn i arrestuar pas ngjarjes së 4 tetorit 2018 në Ish Blok, ku u vran një person dhe u plagosën dy të tjerë. I akuzuar për vrasje në rrethana cilësuese mbetur në tentativ, ai qëndroi në paraburgim deri në 3 maj 2019, kur gjukata e ktheu në liri kundrejt një garancie pasurore prej 5 milion lekësh. Po çfarë ndryshoi në pozitën penale të Martinajt? Tetë muaj pas në gjarjes, gjukata shprehet se prokuroria ka vetëm një provë kundër Martinajt. Së mësën e shkëmbyrë me sti dhe një personi me emin Aldo ku i shkruan, lidhu me qonat, afrohu me armë. Por si pas gjukatës, me kalimin e një kohet të arsueshme, një prove vetme e pa dhe shëqëruar me provat të tjera, nuk mund të përbëj arsuet të mjaftueshme për vazhdimin e paraburgimit. Gjukatat citon në vendim deklarimet të të dyshuarit, ku kuaj pretendon se në njëjarje ka tentuar të shuaj konfliktin mes Fabian Gajës dhe me Bilos, pak para se i dyti të qolon dhe marmë zjarit parin. Unë jam futur në mes për t'indar dhe besoj se jam plagosur pa dashje nga kokmadhi. Ajme gjuajti me refleks pasi nësa i do të donte të, të më vriste, i kishte të gjitha mundësit, pasi unë në tokë i shtririsha. Si pas gjukatës, se rezulton e provuar se Martinaj nuk ka shkrehor armë në njarje dhe dëshmitarët nuk e identifikojnë si pjesë marës në konflikt, qka zbe dëshimin sa i ka tentuar të vrasë. Togat e Zeza pretendojnë se në gjendjen që janë provat dhe primet e Martinajt në 4. të 2018 kualifikohen si fazë përgatitore për veprën penale, por jo për tentativën e saj.